Dhjetë e sipër? Mirë. Mirë. Okej. Si ndan parat me Donaldi dhe me Romeon ku shkoni bashk? I ndajmë gjysë për gjysë. Me po përqindje, ata me një. Përqindje. Unë jam, jo, në një. Po, ata në një, unë një. Për gjysë, po, për gjysë. Prap s'na e theh. I po prap për gjysë. Mirë, mirë. Ata një, unë jam një. Okej, okay, mirë, super fajn. Përqindje 50-50. Super. Po s'na the shifrën e kështë fjallën, po. Shumë vite me Klea për vendosje ti propozoje në moment që erdhi një jetë djali juaj. Pse ky propozim? Po, ishte i vonuar pra nga ana ime. Kishte siç kemi në herë ne me ishkujt që jemi pak kështu, hajde, tash dhe nuk e kisha bërë atë propozimin. Sigurisht edhe Klea sikse ngel pak jo hatri, po e donte një propozim edhe unë vendosa t'ja bëj në linjën e djalit. Kredit. Kur keni në plan që ta bëni kreditin me vllau ose motor? Së dim, si dihet kësaj? Kena puni. Keni shumë puni. Kemi puni. Okej. Na thuaj nga një koment për secilin nga artistët që ti ke bashkëpunuar. Gjensila Myrtezaj, Romeo Veshaj, Donald Veshaj, Alban Skërderaj dhe Noizi. E nisim me Gjensilën. Një koment për Gjensilën. Shumë e talentume, shumë e aftë, këngëtare super e mirë. Okej. Romeo. Shumë... Romeo është shumë hiperaktiv në studio, kur punojmë, është shumë kërkus. Donaldi? Është pak më pasiv se sa Romeo. Më qetë. Alban Skënderaj? Super artist. Super artist, me plot gojën. Noizi? Pra Albani është dhe shok edhe super artist. E njëta gjemë plenë edhe për Noizin. Edhe shok edhe super artist. Okej. Okay. Për këngëtarë këngëtare shqiptarë që të kanë në studio është bërë xheloze Klea? Nuk kena pas probleme të tilla, sa i kena nda shafin nga sheqeri që në fillim.